Menon prill të vitin 99, ne ishëm strehum në fshatin Bajis të Drenasit, dhe aty kishëm një numër të madh plagosurve tron. Mon ka qenë bitë të dhe plagosur. Dhe për shkak të granatimet të forcave serbe, ne ishëm të detyruar, dhe më thonë me evakuut plagosit. Normalisht që nuk s'kishëm rrugë tjetër, vetëm për më fut në monin Kosmaq. Mirë po, ne aty ishëm të rëthun nga të gjithaunët. Dhe më thonë, edhe nga Orllati, edhe nga Tërdesi, dhe më në gjithaunë. Shansë teorike, dhe me shpëtu nuk ishë. Tu nejtë aty, po vjenë Kadri Veseli dhe po më thotë. Thë doktor, thët, situatën për din që shështë, jemi dhe më të rëthumë, shansë teorike ne me shpëtu për këtuit nuk ka, edhe nuk është nështë në problemi jonë. Ne të shnojë, po që kam ju bo të plagusërve. Kështu që, une jem duke munduar me bo një koordinim me NATO-n që të pasojnë dhe më bombardimet e NATO-s. Dhe për një orë, dhe më thonë, është plagu për e aty. Dhe dikun për një orë, më nuk e këm po Kadri Veselin. Ne vazhdojshëm me trajtimin e plagusërve, nuk ka kalu, dhe më thonë, ta më ndoshta një orë, dhe po më duket se po e shëf. Më thonë, një djalë i ri, me uniformë, edhe dike që më kanë herë edhe së kanë i cigara, për shkak citatës. Edhe po më thotë, doktor, thotë, ndeze nga një cigare, që t'ja timin edhe ngoja krisën. Me të drejtë nuk kanë kalua 15 minuta, kanë pasu bombardimet e NATO-s, kanë bombardu në Norlat, në Tërdes dhe në Likos, edhe kështu neve në vhapë rruga, për me evakuut plagosrit. Po të mos ishte Kadri Veseli në atë moment. Aty jo vetëm ne që ishëm personeli dhe në numëri madhi plagosrit dhe ranë, mirë po i gjithë mali aty ka qenë me civil. Kështu që aji ka qenë moment vendimtar. Edhe për civil, edhe për ushtarët, edhe për gjithë.